Renato Hoti, baba i djalit 2 vjeçarë që humbi jetën në Çerdhen shtetrori numër 2 në Burel 2 ditë më parë, ka folur në emisionin Pa Gjurmë në Report Televizion duke ndryshuar tërësisht rrjedhjen e ngjarjes së rëndë. Në një intervistë telefonike për moderatoren Odeta Dume, ai pohoi se fëmia e tij kishte ardhur në jetë si rezultati një lindje të parakohshme, por mohoi që djali të ketë lindur me probleme në zemër, siç është raportuar në informacionet paraprake. Djali me të vërtet ka lindur parakohe, edhe ka nit një kupator një muaj, por unë i kom bo dy herë analizën të jonë, me skonër, me zheko, me kreda, me si e ko ajo zemër, sa njësë s'kom bjenë men, e ko zemër, edhe ato së më marën thonë një gjotil, doktor. A i tregoj edhe bisedën telefonike me edukatoren para se ta dërgonin fëmija në urgjensë, e cila kishte njoftuar se i mitur ishte ngritur nga gjumi me të vjela. Me edukatoren që fëlla unë, po më thote që ka qënë duke fletë gjumë, edhe është që nga gjumë i duke vjellë. E ka mora e në këra kështu, ma të regodë edhe vjellin fakt në bluzet vetë të saj e kështu. I prekur, babaj rëfenë se kur ka shkuar në spitali ka gjetur pa shenja jetë të birin, për të cilin thotë se ka qenë gjendje të mirë shëndetësore. Gjendje shëndetësore ka qenë shumë e mirë, njërë, e ka cu nusja. Edhe unë ka morë telefonon nga dhe dresha, kopsit qerdhës mazi me ora 11 e qerek që djali ka shkuar gjenë spital. Atje ku kom shku spital e kom gjetë pa jetë.